Përshëndetje, po japim lajmet në televizionin Tema, por fillimisht ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Franca nuk jep azil për kosovarët, thot ambasadorja e Francës në Kosovë. Haradina e vlerëson se një koalicion i mundshëm qeverisës me LDK-n do të ishte një gjë e mirë për vendin. Lëvizja popullore e Kosovës i u bashkua sot lëvizjes vetëvendosje. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jep, dhe qëto pik të ujë. Ujë ljubeten. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik, Prishtinë dhe në Felicaj në magistralen për Prishtinë. Kosovarët janë bërë nacionaliteti dytë për nga numri i kërkesave për azil në Francë, ka thënë ambasadorja e Francës në Kosovë, Marize Davie. Shumica nga këta kërkues ose 98% të tyre janë refuzuar, të tjerëve do t'ju refuzohet azili për të qëndruar në Francë, tha ambasadorja Davie, transmeton KTV. Ajo i bëri thirrje qytetarëve të Kosovës që të mos bien prej e premtimeve të rreme të trafikantëve se do të gjejnë punë atje. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj, nuk e ka përjashtuar mundësinë e bashkëpunimit me të gjitha ato parti që kanë program për afërsisht të njëjtë. Megjithatë, ai ka vlerësuar se një koalicion i mundshëm qeverisës me LDK-n do të ishte një e mirë për vendin. Radinaj në një konferencë për media ka theksuar se për një gjë të tillë duhet pritur deri në zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Lëvizja popullore e Kosovës ju bashkua sot lëvizjes vetëvendosje. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti tha se duke ju bashkuar me këtë subjekt do të forcohen duke shtuar radhët për të angazhuar në të mirë të popullit të Kosovës. Ndërsa përfaqësuesi i lëvizjes popullore të Kosovës, Azem Zekaj, tha se LPK-ja ka vendosur të bashkohet me lëvizjen vetëvendosje, duke par angazhimin e saj në skenën politike të Kosovës dhe situatën e rëndë në vend. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Lulzim Basha, fitoi zgjedhjet të brenda Partisë Demokratike me shumicë dërmuese kundër kandidatit Sokol Oldashi, ndërsa mori urimet e para të fitores me njerë pas nisjes së numrimit të votave. Basha raportohet se ka marrë mbi 80% të votave, transmetojnë mediat shqiptare. Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal kanë nënshkruar sot një kontrat me kompaninë gjermane ESC për realizimin e projektit të ndriçimit solar publik në rrugën Epopeja e UQK-s në Ferizaj. Në ceremoni morën pjesë edhe ambasadori Gjermanisë në Kosovë si dhe delegacioni i komunës e Ferizajt i kryesuar nga kryetari Agim Aliu. Projekti do të kushtoj 206.000 euro, prej të cilave 116.000 i ka ndarë komuna e Ferizajt, ndërsa pjesën tjetër Ministria e Administrimit dhe Pushtetit Lokal. Në vazhdim informacionet nga Ferizaj me rrethin. Kryetari i komunës Ferizaj, Agim Aliu, akuzat e një dite më parë që i drejtuan liderët e subjekteve opozitare politike nga kjo komunë, i ka cilësuar si të pabazuara dhe të paqëndrueshme. Ai tha se ato paraqesin vetëm zhurmë në një fushat të pashpallur elektorale.
Pas akuzave të partive opozitare që i bën dje punës 6 mujore të kryetarit komunës së Ferizajt Agim Aliu, ky i fundit u përgjit sot për secilën veç e veç. I pari Ferizajt tha si kritikat e opozitës janë normale, sidomos tash kur gjendemi në një vit zgjedhor dhe roli opozitës është për të bërë zhurmë sa më shumë. Por Aliun e shqetson fakti që si pas ti, nga gjitha këto akuza, asnjë prej tyre nuk është bazuar në fakte konkrete. Opozita dje kritikoi kryetarin që në këtë gjysmë viti nuk bëri asgjë për hapjen e vendeve të reja të punës, por Agim Aliu tha se dhënia në shfrytëzim e pronës komunale ka për qëllim punësimin e popullatës së këtushme, por Aliu tha se është pikrisht opozita që deshi të pengoj këtë proces. Dihet tashmë fakti se në fakt kush e ka penguar një proces të tillë që përmes zonave ekonomike të zhvillohet praktikisht edhe me tutje mirëqenja sociale e qytetarëve të Ferizajt dhe dihet fakti se në njërin nga këto zona kanë pasur apo respektivisht do të punësohen mbi 340 punëtorë sipas projekteve të paraqita në kuvendin e komunës. Pra, komuna e Ferizajt ka projekte të qarta, politika të qarta, sa i përket asaj se si duhet të zhvilloj ekonominë e saj dhe në bazë të gjithë parametrave të saj. Komuna e Ferizajt sot është gati komuna e dytë për nga zhvillimi ekonomik. Kreu i qeverisë lokale në Ferizaj, Agim Aliu, i quan të pavërteta akuzat e partive opozitare, që thonë se komuna ka qindra euro borxh kompanive të cilat po punojnë në infrastrukturën e kësaj komune. Komuna e Ferizaj është komuna me borxhin publik që praktikisht nuk e ka fare, sepse ju e dini që ne posa kemi miratuar rishikimin e buxhetit dhe praktikisht çdo obligim që ne kemi ndaj operatorëve ekonomik është i paraparë dhe është i mbuluar në kohët të rishikimit buxhetit që pritet të ajtën të miratohet në seancën e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Pra, komuna e Ferizajt nuk ka asnjë borxh përveç borxheve që mund të krijohen në ndërkohë gjatë punëve që zhvillohen në këtë vit, po përndryshe komuna e Ferizajt është jashtëzakonisht efikase, jashtëzakonisht efektive në menaxhimin e financave dhe jashtëzakonisht e përgjeshme ndaj punës që bëjnë operatorët ekonomik. Vlerësimet e opozitës që kryetari Aliu është veç një figurë që po e vazhdon vizionin e kryetarit para prak, Aliut nuk i bëjnë shumë përshtypje. Sipas tij, përgjegjës i administratës komunale dhe menaxhimit financiar të çdo gjëje që zhvillohet në qeverisjen lokale është kryetari i komunës. Ai tha se kryetari me politikat, konceptin, filozofin dhe vizionin e vet i paraqet ato në kuvend dhe pastaj vendos kuvendi komunal mbi ato politika. E sa i përket asaj që një parti politike e quajti Agim Aliun njeriun më të korruptuar në Ferizaj, a i tha se është një vlerësim i paqëndrueshëm. Kryetari Aliu tha se synojnë që edhe në 6 mujorin e 2 të këti viti, ti ulin shpenzimet e maldrave dhe shërbimeve si që kanë bërë në 6 mujorin e par të këti viti. Mos realizimi me standardet të planifikuara në disa projekte infrastrukturore po u sjell telashe banorëve në disa lokalitete të Ferizajt. Shembulli më i ri i një projekti të dështuar është në fshatin e Vjetër, ku banorët nuk mund t'i hapin as dyert, as dritaret dhe të dalin në obor nga kundërmimi i ujrave të zeza. Banorët e fshatit të Vjetër të Ferizajt ankohen se janë në hall nga kundërmimi i ujrave të zeza për shkak se rrjeti i kanalizimit nuk është funksional. Ata thanë se për shkak të kundërmimit të kanalizimit, si kur bie shi, ashtu edhe kur mban mot me diell, nuk mund t'i hapin dyert e as dritaret e shtëpive. Boll valla, në akşam son po dolmi, po vjejra, bajgi, edhe kur po bie shi, po mushet këtë ujë. E vetë tashti po mushën kajtë, edhe ata kapokat e shoktave, kretë jenë metën, jenë derdhe dhe jenë rapusht, jenë pshelën, jenë byllën, shkokë që i kajtë, shokët atë ranë jenë të preshtë. Edhe që tashti erë edhe po mushën që se kemi maru shpijen po drumë, po vjerë, po se po mushën rafsh. Shokët atë kur po bjeshi edhe po në mushën po drumat. Edhe era gjithë hera është në taktu. Në anën tjetër, autoritetet përgjegjëse komunale në Ferizaj thanë se nuk kanë qenë të informuar për këtë problematik, pasi komuniteti i fshatit të Vjetër asnjëherë nuk ka paraqitur këto shqetësime. Deri tash thonë realisht nuk kum pas asnjë kërkesë, as zyrtare, po as gojore nga ona e qytetarëve që kanë një problem të tillë. Mund vjen mirë që ju e keni evidentuar atë problem. Unë realisht ashtu informova
direkt prej juve, tash edhe marrë që askush s'ka qenë të onë zyrën time, mirë po në tash do të marrë mosa sigurisht nga nesër, kontaktoj me kompaninë bifurkacion, për arsye se mirë mbojtjen e poseta e kanë dy kompani, do të edhe për ujra atmosferik vesh, ndërsa për kanalizimet gjësish për ujra zeza ka kompania tjetër. Shtu që do të shqirtujmë punë e kujtë është, edhe me sigurin nga nesër do të intervenujmë diçka. Përveç kundërmimit nga ujrat e zeza në atë pjesë të fshatit të vjetër, përgjatë gjithë rrugës ku është vendosur kanalizimi, pothuajse secilës puset i mungon kapaku, e në vend të tyre banorët kanë vë dërrasa, të cilat veç tjerash paraqesin rrezik për kalimtarët e kësaj ane. Sektori i gjendjes civile në Ferizaj së fundi ka arritur performancën e punës dhe kjo ka mundësuar që asnjë qytetar të mos pres në radhë para sporteleve për të pajisur me dokumente që i nevojiten, edhe pse kjo kohë karakterizohet me fluks të madh të margimtarve. Brenda ditës në shërbimin komunal civil në Ferizaj merren 250 deri në 300 dokumente të ndryshme. Donë se është ky muaj i kur fluksi qytetarve të komunës së Ferizajt është më i madh për të pajisur me dokumente të ndryshme personale, këtu nuk ka radhë të gjata. Për ta shtuar azhuritetin e punës, krerët komunal ua kanë zgjatur orarin e punës nën punësve të gjendjes civile plus për 2 orë gjatë ditës. Prej 15 korrikut e deri tani po shihet se është duke u rritur një fluks i qytetarëve, mirëpo ky fluks nuk është i cili mund të na bëj të ndihemi jo komot sa i përket punës që po bëhet në sektorin e gjendjes civile. Puna është duke zhvilluar normalisht, edhe pse kemi filluar domethënë me zgjatjen e oralit prej orës 4 deri në orën 6, domethënë për 2 orë. Mirë, po prapë qytetarët po ndonë të kënaqshën me shërbimet që po i pran shërbimi i gjendjes civile poshtë. Dhe gjithashtu edhe qytetarët që po vijnë nga bota jashtme po ndonë të kënaqshën me shërbimet që po i pran. Konstatimet e pushtetarve që puna në sektorin e gjendjes civile është me efikasitet të plot, i dëshmuan edhe qytetarët që prisnin sot për t'u pajisur me dokumente. Krahasuar me vitet e kaluara, mërgjimtarët thonë se shërbimet po kryhen si vjet shumë më lehtë. Vajzën du më regjistru, për mund. Sa po kryhen shërbimet në sajnë të nëzveshë? Unë dje, këmë filloj, këmë zërë, në fshatët jenë në zyrët venet i këmë zyrët shtifikatët, sot në këtu për bëj registrimin, po kryet. Shpet, më mirë se për para sot. Jo, këto është më shumë mirë, për në prejzaj më shumë mirë, përstinë është shumë akalorës edhe në përstinë kështë. Po, për djetë edhe sot. Jo, ne jetujmë komunë në shtërë të sjenë. Po, në një të përshuë që janë Prishtinë, tash atje u dështon do ekstraktin e lindjes. Edhe pse shërbyesve civil u është zgjatur puna edhe për 2 orë, për këtë ata marrin paga shtesë. Ata thanë se mbi të gjitha janë të motivuar të shërbejnë mërgjimtarët që janë kthyer për pushimin atë dhe. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë që na ndoqët, miru pafshim në edicionet tjera.